Flash në Top Albania Radio. Informacionet kryesore të ditës. Përshëndetje, këto janë lajmet e orës 16. Kryeministri Edi Rama ju premtoi pensionistëve sot një bonus të përhershëm dhe një rritje të drejtë për drejtë të pensionit të lidhur me rritjen ekonomike. Rama tha nga fieri se pavarësisht vështirësive, po punohet për marrëveshjen për pensionet me Greqinë. Sot që flasim ne kemi arritur të lidhim marrëveshje me mbi 20 shtete, ku marrëveshja më e rëndë dhe më e vështirë e lidhur deri tani ishte me Italinë. Tani pjesa e fundit dhe edhe kjo është shumë e vështirë, është lidhja e marrëveshjes me Greqinë. Rama tha gjithashtu se qeveria ka një plan për të frenuar vjedhjen e pensioneve nga sipërmarrjet. Po përgatitemi të bëjmë një bonus tjetër të ri, që të jetë një bonus i përvitshëm dhe të jetë natyrisht më i lartë se ky që është, ndryshe për çfarë diskutojmë. Por ky është hapi i parë dhe do të jetë më i njëhershëm dhe do të jetë i përhershëm. Po bëjmë dhe projeksionet për të filluar një rritje graduale të pensioneve brenda mandatit të ardhshëm. Grupi deputetëve të Partisë Socialiste, antar të Komitetit Parlamentar të Stabilizim Asociimit, pritën ditën e sot me një delegacion deputetësh nga Parlamenti Evropian në ambientet e Kuvendit të Shqipërisë. Niko Peleshi, në emër të grupit parlamentar, theksoi rëndësinë historike të këtij momenti në marrëdhëniet me Bashkimin Evropian, si rezultat i angazhimit serioz të Shqipërisë në reformat evropiane. Takimi i 18 i Komisionit Parlamentar të Stabilizim Asociimit Bashkimi Evropian Shqipëri riktheu Fredi Belerin si eurodeputet grek. Sipas burimeve, nuk pati takim sy më sy mes Belerit dhe kryeministrit, pasi ky i fundit e shmangu. Ditë më parë, i pyetur nga mediat greke mbi këtë takim, Beleri zbuti tonet me shefin e qeverisë kur tha, ai bën punën e tij dhe unë timen. Top Albania Radio. Një grup qytetarësh kanë protestuar përpara shtëpisë së Europës në kryeqytet me thirrje kundër Fredi Belerit. Protestuesit mbanin nduar pankarta me mbishkrime Fredi Beleri nuk përfaqëson Europën. Më herët, ky i fundit u godit me vezë dhe kos nga një qytetar sapo doli nga ambientet e kryesisë së kuvendit. Po sot, një tjetër qytetar ju dërtua me fjalën vrasës, duke i kujtuar masakrën e peshkëpisë. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka dënuar sulmin që u bë eurodeputetit Fredi Beleri dhe ka bërë thirrje organeve ligjbatuese të veprojnë më njëherë. Një akt që turpëron Shqipërinë e ka quajtur kreu i grupit Gazmend Bardhi, i cili shtoi se kanë shkelur kodin e shenjtë të mikpritjes dhe të harmonisë ndëretnike. Sipas tij, ky sulm ishte organizuar nga kryeministri Edi Rama. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com. Me bllokim rrugësh, sot opozita proteston në mbar vendin në vim të mosbindjes civile. Nga veriu në jug, në orën 17 deri në orën 20 do të ketë grumbullime protestueshish tek i sheshi Shqiponja, si dhe te rreth rrotullimet Milot, Shkozet, Bradashesh, Rogozhin dhe Levan. Me një deklaratë, policia e shtetit i ka kujtuar Partisë Demokratike se bllokimi i akseve është vepër penale. Cilido që ndërmerr veprime për të bllokuar rrugët do të përballet me pasojat që sjell shkelja e ligjit. Policia tha se janë marrë masa që në rast bllokimi lëvizja të devijohet në rrugë alternative. Ish ministri Ilir Beqa i është sekuestruar një apartament në Vlorë. Gjykata e posaçme shkallës së parë për korrupsionin dhe krimin organizuar ka pranuar kërkesën e SPAK-ut me argumentin se kjo pasuri nuk rezulton të jetë deklaruar sipas legjislacionit në fuqi nga personi nën hetim. Hetuesit e byrosë kombëtare të hetimit në bashkëpunim me oficerët e policisë gjyqësore kanë kryer ekzekutimin e vendimit të gjykatës. Në Shqipërim rrezikohet jeta, durim Bami kundërshton ekstradimin. Mbrojësit e të shumë kërkuarit të SPAK thanë se Bami t'ju renditën emrat e personave që sipas tij duan ta vrasin. Këta emra i ka marrë prej dosjes Metamorfoza, ku protagonistë të krimit të organizuar bënin plane ta eliminonin. Bami u arrestua në Dubai disa ditë më parë. Sot në orën 16:30 mbyllet gara për drejtuesit e policisë në qarqe. Deri më tani kanë aplikuar mbi 35 kandidatë që kanë dorëzuar dokumentacionet për 12 postet. Deri tani nga drejtuesit aktual nuk kanë hyrë në garë drejtuesi i qarkut të Shkodrës, Edmond Sulej, si dhe i Beratit, Kastriot Skënderaj. Arrestohen 7 persona si pasojë një operacioni antidrog në Korç. Blut njoftojnë se të arrestuarit shisnin lëndë narkotike në afërsitë të shkollave dhe në lokale nate. Gjithashtu janë proceduar në gjendje të lirë 6 shtetas, një tjetër është shpallur në kërkim. Zbardhet identiteti viktimës në Elbasan, Kristi Balukja, 24 vjeç, i cili nuk rezulton të ketë patur precedent penal, ku mbi jetën pasi i shpërtheu tritoli që po tentonte të vendoste makinës Renato Çepas herët në mëngjes në lagjen Shënkoll të qytetit.
Ndërkohë nga informacionet paraprake, dyshohet se shënjestra ka qenë pjesë e grupit të Emiliano Ramazanit, i vrarë para disa viteve po në Elbasan. Po kështu mësohet se kohë më parë ka patur një konflikt fizik që mund të jetë bërë shkak për hakmarrje. Policia greke ka shkatëruar një grup të shitjes së heroinës në Athinë, të drejtuar nga Ardian Bushi, një shqiptar me precedent penal. 47 vjeçari është arrestuar së bashku me 8 shtetas grek. Gjatë kontrolleve janë sekuestruar 12 kg heroin, por edhe marijuanë, 360 tableta narkotike, 38.000 euro dhe 4 automjete. Lëkundjet e lehta të rrëmetit u ndjen rreth mesditë në Tiranë, epiqendra u regjistruan në Shëngjergj dhe magnituda ishte 3.1 e shkallës Richter, ndërsa thellësia 10 km. Nuk ka raportime për dëme të asnjë natyre. Lajmi nga rajoni. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha sot se ai si kryeministër nuk mund të themelojë asociacionin e komunave me shumicë serbe, edhe pse është ndër kërkesat kryesore ndaj Kosovës sipas një marrëveshjeje për normalizimin e marrëdhënieve mes saj dhe Serbisë. Kurti tha se ai megjithatë kishte shprehur gatishmëri për të nënshkruar një draft statut për asociacion në mars të 2023, në ohur kur Kosova dhe Serbia kishin arritur pajtueshmëri për aneksin e marrëveshjes bazë, por ju refuzua. Pagat në sektorin publik në Kosovë do të rriten në fillim të vitit të ardhshëm, sipas vendimit që mori sot qeveria e Kosovës. Rritja e pagave do të përfshijë dy faza. Fillimisht rritja do të bëhet me 55 euro bruto për të gjithë të punësuarit. Nga Koriku hynë në fuqi edhe pjesa e dytë e rritjes, duke çuar në 110 euro shtesën totale për secilin të punësuar në sektorin publik. Ndërkohë, një rritje page prej 17.85% parashikohet për mësuesit dhe ushtarët, ndërsa në deri në 20% më shumë do të marrin policët, zjarfiksit dhe infermierët. Lajme nga bota. Steve Bannon u lirua nga burgu një javë përpara zgjedhjeve presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. 70 vjeçari aleati i hershëm i Donald Trumpit vuajti dënimin me 4 muaj burg pas kundërshtimit të thirrjes për të dëshmuar gjatë hetimeve për sulmin e 6 janarit 2021 në Kapitol. Kur të hetojnë në 6 janarin do të shihni se Donald Trump jo vetëm ka qenë i pafajshëm, por ishte edhe i vetmi individ që donte të mbronte Kapitolin dhe donte të mbronte Washingtonin, thaj. Të paktën 60 persona, përfshirë 2 fëmijë, u vranë në sulmet e fundit izraelite në Libanin lindor, si dhe u raportuan 58 të plagosur. Në shënjestër ishin të paktën 12 zona. Bilanci nuk është përfundimtar. Parashikimi i motit. Në vendin tonë edhe në pjesën e dytë të ditës do të dominojë mot kryesisht i kthjellët, edhe pse nuk mungojnë vranësirat kalimtare, sa i përket temperaturave ato variojnë në vlerat nga 3 në 25 gradë Celsius. Ndoqë një përmbledhje të lajmeve kryesore deri në këtë çast, e kujtoj se edicioni i ardhshëm informativ është në orën 17. Unë jam Ervin Nikola. Albania Radio.